30% nga 15% që paguhet aktualisht nëse shet prona. Ilir Meta me flamurin kuqezit e hedhur supeve poshtëdritares dhe ish eurodeputeti gjerman Elmar Brok Krafti ishin vizitorët e pazakontë Sali Berishës në ditën e 134 të arrestit shtëpiak. Brok u shfaq bashkë me Sali Berishën edhe pse sipas urdhrit të SPAK nuk lejohen vizitorët. Zbulohet një sasi armatimesh në veri të Kosovës. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçlia theksoi se armatimet vijnë nga Serbia dhe nga personat që organizuan sulmin e Banjskës. Armët mendohet të kenë qenë aty që prej kohës së organizimit të sulmit. Administrata e presidentit amerikan Joe Biden u ka thënë ligjvënësve se do t'i dërgojë edhe 1 miliard dollar shtesë armë dhe municione Izraelit. Paketa thekson mbështetjen totale për Tel Avivin në një moment kur marrëdhëniet midis dy vendeve po përjetonin krisje si pasojë e planit për fillimin e ofensivës izraelite në Rafah. 481 vdekje më shumë se lindje u shënuan në 3 mujorin e parë të 2024-s duke bërë që vendi të regjistrojë një shtesë natyrore negative të popullsisë. Të gjitha qarqet e vendit shënuan rënje të lindjeve. Sipas rinjve është pamundësia ekonomike dhe aftësimi në karrierë faktori që i pengon të paturit një fëmijë. Lindjet nuk po dominojnë mbi vdekjet në Shqipëri edhe në 3 muajt e parë të këtij viti sipas Institutit të Statistikave. 5056 bebe lindën në maternitetet e vendit, ndërkohë që 5537 qytetar ndërruan jetë. Krahasuar me një vit më parë, lindjet shënuan një rënje me 6.8%, ndërsa vdekjet u ulën me 5.2%. Ata që sot janë prindër vështirë të mendojnë për një fëmijë tjetër pa një gjendje të sigurt ekonomike. Me rrogat në të cilat janë, besoj që një njeri nuk mund ta përballojë, domethënë duke marrë parasysh që jo të gjithë kanë mundësi që të kenë një shtëpi, domethënë do marrin një shtëpi me qira dhe qiraja është e lartë, sidomos këtu në Tiranë, është pagat janë të ulëta. Kjo gjë sjell dhe pasojën që kemi mungesë të lindjeve. Ndërsa të rinjt pohojnë se nuk duan të krijojnë familje apo të bëhen prindër në moshë të re, Aleksandri, mësues në një prej shkollave në Tiranë, tregon se edhe pse bën dhe punë të tjera shtesë, nuk i krijon mundësitë për të përballuar ardhjën në jetë të një fëmije. Sa në ardhë kohë është bërë shumë vështirë jetesa në Shqipëri. Në mendimin tuaj, kur do të nisë ti krijimin e një familje? Po, unë vetë jam mësues. Kështu që është pak vështirë, me thënë drejtën. Edhe pse bëjmë 2-3 punë tjera edhe prapë në fund ditës. Qose rrogat rinë këtu ku janë akoma, se punojnë në shtet, edhe e njëjta gjë po ndodh, nuk besoj se do ketë ndryshim. Në të gjitha qarqet e vendit këtë fillim vit, lindjet ishin më të pakta se e njëjta periudhë një viti më parë. Qarku me numrin më të lartë të lindjeve është Tirana me 1929 lindje, ndërsa qarku me numrin më të ulët është Gjirokastra me 74 lindje. Një lajm pozitiv mbetet tek fakti se ka një rënje në numrin e vdekjeve në shumicën e qarqeve në vend. Qarku me numrin më të lartë të vdekjeve me 1454 persona është Tirana. Në këtë qark është përqendruar dhe shumica e popullsisë, ndërsa Kuksi është qarku me numrin më të ulët të vdekjeve. Familjen tënde. Ku ke parati, buxheti që ti marr një shtëpi? Një shtëpi do punosh 30 vjet, 40 vjet me një rrogë të majme. Fëmijë do të jetoj, por kokë po çerdhje. Kuthre Qameti, rroga është Kuthre Qameti. Kërkojnë të bëjnë karrierë, shkollën, këtë unë, pastaj të vendosin. Prej muajsh vijonte një ecuri pozitive e shtesës natyrore të popullsisë, por këto fillim vit ata që ndruan jetë ishin më të shumt se bebet që lindën. Forcat Renea kanë shmangur një ngjarje të rëndë në Durrës në zonën e njohur si Shkëmbi i Kavajës. Banorët e zonës kishin njoftuar policinë për të shtënë me armë në orët e para të mëngjesit, ku një person dyshoi se mbante peng dy fëmijët e tij të mbitur brenda banesës dhe qëllonte me armë automatike. Reagimi i menjëhershëm i policisë dhe forcave Renea bëri të mundur që pas negociatave të neutralizojë personin që qëllonte me armë, i identifikuar si Alex Marku, 40 vjeç. Dy fëmijët e mitur janë liruar dhe ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore, ndërsa mësohet se nëna e fëmijëve kishte urdhër mbrojtje ndaj 40 vjeçarit Alex Marku për dhunë në familje. Hetimet paraprake kanë saktësuar se 40 vjeçari e kishte marrë apartamentin me qira javore dhe mbante në mënyrë të palishme dy fëmijët e tij. €3.1 milion pasurit patundshme të Olton Bistrit, i shefit operacionales të arrestuar nga Metamorfoza, u sekuestruan me vendim
të gjykatës posaçme sipas pak pasuritë mes cilave 22 dyqane dhe 10 apartamente nuk justifikoheshin në burime të ligjshme. Me kërkesë të SPAK, gjykata e posaçme ka vendosur nën masën e sekuestros 36 pasuri të patundshme të ish shefit të forcave operacionale Olton Bistri, të arrestuar në Korrik 2023 në kuadër të operacionit Metamorfoza. Prokuroria e posaçme njoftoi se ngrirja e pasurive, që në total shkojnë në një vlerë prej 3.1 milion euro, është bërë në zbatim të ligjit antimafia, si pasuri që nuk justifikohen në burime të ligjshme. Referuar vendimit të gjykatës së posaçme, në rrjetën e hetimit pasuror ndaj Bistrit, kanë ngelur 22 dyqane dhe ambiente biznesi në Tiranë, 10 apartamente po në kryeqytet, një prej të cilve me sipërfaqe 400 metra katror, një vilë në një rezidencë pranë liçenit artificial, një trual 200 metra katror në rrugën e Kosovarëve, një garazh dhe një automjet Range Rover. SPAK njoftoi se ndaj ish zyrtarit të lartë të policisë ka pasur indicie që në vitin 2016 për përfshirje në veprimtari kriminale dhe se nga verifikimi i pasurive të tij dhe rrethit familjar, rezultoi se zotronin pasuri në vlera disa herë më të larta se të ardhurat. Ish zyrtari i policisë është marrë aktualisht i pandehur nga SPAK për akuzat e korrupsionit, zbulimit të akteve ose të dhënave sekrete dhe pastrimit të parave. Hetuesit e SPAK ranë në gjurmët e Bistrit pas dëshifrimit nga autoritetet belgje-holandeze të komunikimeve të realizuara përmes shërbimeve të koduara Sky dhe EncroChat. Në shkurt të këtij viti, Bistrit ju sekuestruan me vendim gjykate edhe disa pasuri me vlerë gati 1 milion euro. Majoranca po bëhet gati për një tjetër rivlerësim të pronave në vend, në kuvend është depozituar nisma ligjore e deputetes socialiste Blerina Gjylameti për rivlerësimin e pasurive të palueshme. Për rivlerësimin e pronave të palueshme, propozohet që tatimi të jetë 3% nga 15% që paguhet aktualisht nëse shet pronën. Tatimi paguhet për diferencën e vlerës mes asaj të regjistruar në kadastër dhe asaj me të cilën shitet. Mënyra se si do të kryen inspektimet në biznese do të ndryshoj, rregulli kryesor do të jetë jo gjob në vizitën e parë. Paralelisht me reformën në ligjin për inspektimet, do të krijohet edhe një hartë e biznese ku ato të rregulltat do të përjashtohen nga kontrollet. Beso shumë, kontrollo pak, por kontrollo mirë dhe mbasi kontrollon mirë, godit po aq fort sa beson. Me në qendër rregullin jo gjob në vizitën e parë dhe rend kronologjik siç kryeministri Edi Rama citoi, kështu do të funksionojnë inspektimet në biznese pas reformës që pritet të zbatohet së shpejti. Do të bëjmë që të ketë pak inspektime, të ketë shumë këshillim, por ama goditjet të jenë katastrofike për biznesin që nuk futet në binar. Paralelisht me reformën në ligjin për inspektimet, nga shtëpia e biznesit, kryeministri Rama njoftoi se do të krijohet edhe një hartë e bizneseve, ku ato të rregullta do të përjashtohen nga kontrollet. Klasifikimi i bizneseve do të bëjë që bizneset të cilat në mënyrë të qëndrueshme do të rezultojnë korrekte në raport me shtetin, nuk do kontrollohen. Ndryshime do të ketë edhe në drejtim të kompetencave të institucionit që vendos gjobën dhe ati që shqyrton ankimimin nga biznesi. Nga të gjithë bisedat që unë kam parë, mbi nevojën për reformimin e sistemit inspektimeve, ka një mos besim tek sistemi ankimimit të penaliteteve. Dhe kjo është arsye pse ne do të ndajmë subjektin, institucionin që vë penalitetin, nga institucionin që gjykon mbi penalitetin. Reforma në inspektime vjen si nevojë diktuar nga biznesi pas ankesave për gjobvënje dhe selektivitet nga inspektorët gjatë kontrolleve. Korrupsioni gjatë inspektimeve u diktua edhe nga kreu i shoqatës së prodhuesve Arben Shkodra dhe u pranua nga kryeinspektori i përgjithshëm Shkëlqim Hajdari. Në ditën e 134 të arrestit shtëpiak, Sali Berisha pati dy vizitorë jo fort zakont, presidentin e partisë Lirisë Ilir Meta dhe ish eurodeputetin Gjerman Elmar Brok. Me gjithë masën e sigurisë që nuk e lejon të takoj askënd veç familjarve, ky i fundit foli nga dritarja e shtëpisë së Berishës.
Ilir Meta me flamurin kuqezi i hedhur supeve poshtë dritares dhe ishte eurodeputeti gjerman Elmar Brok krahti në shtëpinë e tij. Në ditën e 134 të arrestit shtëpiak, Sali Berisha pati dy vizitor jo fort të zakont. Për presidentin e partisë së Liris, kjo ishte e dyta herë pas 27 prillit që i bashkoi rrugicës së shpresës në shoqërinë e Erisa Xhixhos. Akuzave të vjetra për korrupsion e kontroll të drejtësisë ndaj kryeministrit Rama, Ilir Meta i shtoi edhe ato të reja për shpopullim. Pasi bëri atë show me patronazhistët në fin, deklaroi se kishte fillu negociatat me të gjitha komet e botës, me Bangladeshësit, se edhe në Facebook me ata e mbush ato, me të gjithë, me gjithë proletarët, se këshu e kanë në traditat atë punë e proletarëve, në mënyrë që të legjitimoj largimin e shqiptarëve. Me gjithë masën e sigurisë që nuk e lejon të takoj askënd tjetër veç familjarëve pa një leje të posaçme, nga dritarja e Berishës mbajti një fjalë mbështetëse ish eurodeputeti gjerman Elmar Brok. Besoj që në një vend që do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, një burr nuk duhet të ndalohet të jetë pjesë e parlamentit pa qenë me vendim final gjykate. Vendimet e gjykatës evropiane janë eksplicite. Kjo do të thotë që imunitetit nuk mund të merret pa vendim gjykate dhe kjo është pse ne kërkojmë antarësimin e Shqipërisë në BE. Duke folur për qeveri teknike, Sali Berisha përsëriti akuzat ndaj kryeministrit Rama se po kontrollon sistemin e drejtësisë. Pavarësisht nga të merri Edi Rams nga këthimi Sali Berishës, pavarësisht nga çdo masë që do marrim, ne ecim sigur dhe qeverisë teknike. Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpie që prej 30 dhjetorit të vitit të shkuar pas vendimit të marrë nga gjyqtarja Irena Gjoka. Ish kryeministri dhe dhëndri i tij Jamar Bër Maltezi akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kohën kur Berisha ishte kryeministër, kanë kryer shkelje në procedurat e privatizimit të ish kompleksit të klubit Partizani. Situata e sigurisë në Kosovë është e qëndrueshme, por e brisht. Ky është vlerësimi i komandantit të KFOR-it Ozgan Ylytash, që në një intervistë për Radio CNN i përgjigjet edhe shqetësimeve të Prishtinës për bazat ushtarake serbe dhe servitin e njerëzve për sulmuar Kosovën nga Serbia. Ai deklaron se KFOR është i gatshëm të përgjigjet çdo sfide dhe mund të dërgojë trupa shtesë. Komandanti KFOR-it, General Major Ozgan Ylytash, deklaroi për Radio CNN se situata e sigurisë në Kosovë është e qëndrueshme, por e brisht. Ai tha se 4600 trupa në kuadër të KFOR-it që vijnë nga 28 vende partnere dhe antare të NATO-s janë gati të përgjigjen çdo lloj sfide. General Majori Ylytash nuk e komentoi kërkesën e pak muajve më parë të kryeministrit Albin Kurti për trupa shtesë, por tha se në varësi të situatës mund të rishohin dislokimin e trupave shtesë. NATO rishikon vazhdimisht qëndrimin e saj dhe mbetet e gatshme ta rregulloj atë sipas nevojës ose ta përshtas. Përmes një rritjeje prej 1000 trupash, NATO vendosi forca shtesë rezerv në Kosovë pas dhunës që ndodhi vitin e kaluar. Për të parandaluar çdo rrezik të përshkallëzimit ose rritjes së përtërirë të dhunës, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi sfidave të mundshme. Nëse është e nevojshme, ne mund të rregullojmë qëndrimin ton sipas nevojës në përputhje me mandatin ton të OKB-s. Në lidhje me paralajmërimet e disa agjencive të huaja të inteligjencës për ngritje tensionesh në veriu në Kosovës, komandanti KFOR-it siguron se janë të gatshëm të përgjigjen çfarëdo lloj sfide. Jemi të paisur mirë dhe të gatshëm për të trajtuar çdo situatë që mund të ndikojë në mjedisin e sigurisë dhe vazhdojmë të operojmë si reaguesi i tretë i sigurisë pas policisë së Kosovës dhe misionit të BE-s për sundimin e ligjit, EULEX, përkatësisht me të cilët jemi në koordinim të ngushtë. Në lidhje me bazat ushtarake serbe që gjenden në kufi dhe pretendimet se Serbia po servit njerëz për të sulmuar Kosovën, ai tha se do të vijojnë përpjekjet për të parandaluar çdo përshkallëzim të situatës. Ne monitorojmë nga afër çdo zhvillim që mund të ndikojë në sigurinë në mbar Kosovën dhe stabilitetin rajonal. Ne do të vazhdojmë përpjekjet tona për të parandaluar çdo përshkallëzim dhe jemi të gatshëm të përgjigjemi çdo sfide që mund të ndodhë, duke rregulluar qëndrimin ton sipas nevojës dhe duke vazhduar bashkëpunimin e ngushtë me policinë e Kosovës, forcat e armatosura të Serbisë dhe ULEX-in.
Komandanti Kforit kërkoi përgjegjësi për aktin terrorist të Banjskës, por nuk tha nëse ata vetë kishin ndonjë hetim për ngjarjen. NATO vazhdon të kërkoj përgjegjësi për sulmet e dhunshme të 29 majit dhe 24 shtatorit. Hetimet për incidente si ai që ndodhi në Banjsk përfshin koordinimin me autoritetet lokale dhe palët e interesuara. Prandaj ne u kemi kërkuar autoriteteve përkatëse në Prishtinë dhe Beograd që të kryen hetimet e nevojshme ligjore për të vërtetuar faktet dhe për të sjellë përgjegjësit para drejtësisë. General Majori U Lutash, që mori pjesë edhe në stërvitjen e fundit të ushtrisë serbe, tha se e ka të rëndësishëm komunikimin me generalin e forcave të armatosura të Serbisë për të identifikuar sinjalet e hershme për ndonjë tension të mundshëm. Policia e Kosovës ka zbuluar një arsenal të konsiderueshëm armatimesh në veri të vendit. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla theksoi për mediat se armatimet vinë nga Serbia dhe nga personat që organizuan sulmin e Banjskës. Sa kaq armatimet, sipas zyrtarëve të policisë, besohet se kanë mbetur që nga sulmi i 23 shtatorit të vitit kaluar në Banjskë. Mbrëmjen e së martës, policia përmes një konference të jashtëzakonshme prezantoi gjithë arsenalin e armëve që kishte sekuestruar në afërsitë të Zveçanit, që dyshohet se ishte përgatitur për të shfrytzuar për aktin terrorist të Banjskës, por edhe për aktet e tjera të ngjajshme për të destabilizuar veriun e Republikës së Kosovës. Një sasi e konsiderueshme armësh është konfiskuar nga policia e Kosovës në pjesën veriore të Mitrovicës. Zyrtarët e lartë policorë mendojnë se arsenali i armatimeve ka ngelur pas sulmit të vitit të kaluar në Banjsk të Zveçanit. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla, i pranishëm në konferencë, është zotuar për të luftuar atë që e ka konsideruar grup kriminal të instruktuar nga shteti serb. Të grupeve terroriste të vëhequra nga Milan Radojčić e të financuara, dirigjuara, e mbështetura nga presidenti Serbisë Aleksandar Vučić. Është depoja e pest brenda vitit që ne kemi zbulu dhe është edhe një dëshmi e përfshirjes direkte të shtetit të Serbis në tendencën për të destabilizuar Republikën e Kosovës me qëllimin e vetëm riokupimin e saj apo pjesëve të saj. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, tha se policia e ka siguruar informacionin nga qytetarët dhe Agjencia e Kosovës për Inteligjencë. Hoxha tha se në mesin e pajisjeve të konfiskuara janë rreth 1500 municione, 10 armë të gjata, 62 shok bomba, eksploziv, radiolidhje, karikator të mbushur dhe të zbrazët dhe një uniformë ushtrisë serbe. Mëtej, Hoxha shtoi se hetimet do të vazhdojnë për të zbardhur të gjitha rrethanat dhe përgjegjësitë individuale në lidhje me këtë rast. Pas sulmit të 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit, autoritetet e Kosovës kanë prezantuar disa herë armatim të konfiskuar në pjesën veriore. Kosova e konsideron shtetin e Serbisë përgjegjës për organizim dhe kryerje të sulmit, mirë po Beogradi mohon diçka të tillë. Administrata Biden ka miratuar shumën prej 1 miliard dollarësh për Izraelin, vendimi i është komunikuar dy komiteteve të Kongresit Amerikan. Paketa thekson mbështetjen totale për Tel Avivin në një moment kur marrëdhëniet midis dy vendeve po përjetonin krizë si pasojë e planit për fillimin e ofensivës izraelite në Rafah. Armiqësia midis Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara për shkak të operacionit në Rafah ka zgjatur vetëm një javë. Me një vendim tepër sekret, administrata e Joe Biden ka njoftuar në rrugë jo zyrtare komitetet e Kongresit për miratimin e një shume prej 1 miliard dollarësh për Tel Avivin. Lajmi është konfirmuar nga Wall Street Journal dhe Washington Post. Një zyrtar amerikan i tha The Washington Post se transfertat e armëve po vazhdojnë sipas planit, duke ju referuar sa kaq komenteve të Këshilltarit të Sigurisë Kombëtare Jake Sullivan, të bëra para disa ditësh se Shtetet e Bashkuara po vazhdojnë të dërgojnë ndihmë ushtarake. Paketa e re do të përfshijë raketa tankesh, mortaje dhe automjete taktike të blinduara. BBC thekson se transferimet e armëve në Izrael janë bërë një detyrim politik për Biden para zgjedhjeve të nëntorit për shtëpinë e bardhë. Kritikët thonë se vendimi i Bidenit për të avancuar me paketën e armëve zvoglon përpjekjet e Washingtonit për të frenuar veprimet ushtarake të Izraelit në Liban dhe Gaza. Senatori Chris Van Hollen, një aleat i shtëpisë së bardhë, e kritikoi vendimin pasi kërkoi garanci nga Benjamin Netanyahu për hapjen e rrugëve për dërgimin e ndihmave në Rafah.
Sa kaq luftimet të ashpra janë zhvilluar pranë Rafahut. Tanket izraelite kanë depërtuar në pjesën lindore të Rafahut duke arritur në disa lagje të banuara të qytetit kufitar jugor të Gazës, ku më shumë se 1 milion njerëz janë strehuar. OKB ngre alarmi për viktima të tjera civile. Ushtria izraelite tha se kishte shkatruar disa celula militante dhe një pikë lëshimi nga kur raketat e Hamasit sulmonin trupat izraelite. Ukraina shfaq shenja dorëzimi në Arkiv, ndërsa ushtria ka tërhequr trupat në disa zonat frontit. Kjevi zyrtar thot se përballë gjenden 30,000 ushtarë të Rusisë. Palët kanë shkëmbyer sulme masive me raketa dhe drone, gjë e cila e la Ukrainën në errësirë. Putin flet para vizitës në Kinë dhe përmend një plan paqe. Ukraina shfaq shenja dorëzimi në luftën kundër Rusisë. Ushtria e Kievit njoftoi se është tërhequr nga disa zona në frontin verior në rajonin e Harkivit, ku forcët e Moskës kanë nisur një ofensiv më 10 maj. Siç njoftohet, kjo po bëhet për të shpëtuar jetët të ushtarëve dhe shmangur humbjet e kota. Ukraina pretendon se deri në 30,000 ushtarë të Rusisë janë angazhuar në ofensivën në Harkiv. Situata e vështirë në front duket se është bërë shkak që presidenti Volodymyr Zelensky të anuloj vizitën që duhet të zhvillonte në Madrid. Mediat spanjolle shkruajnë se ende nuk ka asnjë arsye zyrtare lidhur me këtë. Harkivi nuk ka qenë shënjestër e vetme e trupave të Putinit, pasi raportohet për një sulm masiv në mbar Ukrainën, në një kohë kur aty gjendej sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Kjo detyroi autoritetet që të vendosin një fash orare për ndërprerjen e energjisë në të gjithë vendin. Errësira totale do të mbizotrojë nga ora 21 e çdo mbrëmjeje deri në mesnatë, pasi Moska shënjestroi strukturat energjetike. Kievi u kundërpërgjigj po me një sulm masiv me dronë dhe raketa, përfshirë Atakams në disa rajone të Rusisë si Belgorod, Kursk dhe Bryansk, gjithashtu edhe në Krimenë aneksuar. Moska reagoi lidhur me këtë përmes zëdhënësës së Ministrisë së Jashtme Maria Zaharova, e cila tha se asnjë armë perëndimore nuk do ta shpëtojë Zelenskin. Gjithashtu ka folur edhe vetë presidenti Vladimir Putin, që përmendi një plan paqeje përpara vizitës së tij në Kinë, duke pretenduar që kjo shkon edhe në interes të Ukrainës. Më pas thuri eloze e presidentit Xi Jinping, të cilin e quajti lider vizionar dhe të guximshëm. Në një intervist për median kineze, Putin theksoj kundështin e tinde i vlerave përëndimore, duke kërkuar që bashk me Kinën, Rusia të kryoj një rend të ri botëror. Shurët nërruar ishte gjithë ka pra dysot i kutoj për zhvillimet në fundit, në ndisni në faqen tonë në zyrtare adysjenem.com. Bashk e imë përfunduar tu, një pafshë.